Ja ku jemi rikthyer në studio, do të themi mirëmëngjes zëvendës ministrit Bujqësisë Dimokote, mirëmëngjes e mirëserdhje. Mirëmëngjes, doja të të pyesja, përmbytja përfundoi atje në veri, sidomos në Shkodër, sa arrim të rikuperojmë nga ato toka të përmbytura? I rikuperojmë dot ato që ishin mbjellë? Po. Unë ju falenderoj për ftesën, jam disponibël për ju, po të përgjigjem edhe fermerëve të Shkodrës. Do të them që situata atje kuptohet ka qenë një situatë që ishin disa mijëra hektarë të përmbytur, por problemi qëndron që do të ndajmë dy probleme. Problemi i parë dhe pjesa që u dëmtua janë serat, që janë dëmtimi është i pa rikoperueshëm, domethënë, nuk mund të rikoperohet sepse ana e malit e ka këtë situatë, sepse ka disa hektarë me sera. Për sa i përket drufrutorëve nuk kanë problem, sepse drufrutorët nuk krijojnë probleme. Tani evidentimi që bëjmë ne është problemi te foragjerët dhe kryesisht tek jonxhat, të cilat ne po i ndjekim, dhe një ekip nga Ministrisë Bujqësisë dhe Drejtorisë Bujqësisë së Shkodrës do të shkoj, do të jem dhe unë në krye të këtij ekipi për të verifikuar të gjitha faktet, për të nxjerrë konkluzionet, po duke vazhduar dhe duke u dhënë udhëzime dhe mendime fermerëve se si të eliminojnë dhe të mbajnë gjallë ato pjesë të cilat nuk janë dëmtuar. Mendoj që këto ditë, pasi çdo gjë është qartë tani duket, ato që kanë mbijetuar, ato që janë dëmtuar dhe ato që mund të rikoperohen. Kështu që ne jemi pranë tyre, shqetësimi tyre është shumë i drejtë. Për sa i përket problemi tjetër është dhe problemi baktisë, që është një problem imediat. Qeveria, po dhe Ministria e Bujqësisë bëri të pamundur për të qenë pranë tyre dhe për të çuar gjithë këtë furnizimin në bazë ushqimore për baktin. Ata kanë problem tani se ku do vendosen, sepse pjesët e mbytura, që ishin shërbeni dhe si kullot, kjo do të vazhdojë dhe është në ndjekje nga ne në proces dhe do të jemi pranë për të dhënë ndihmën dhe kontributin ton maksimal. Pra ekipi që do drejtohet nga unë, që është propozuar nga ministri dhe nga qeveria, do të shkojmë dhe do bëjmë një evidencë saktë ku do nxjerrim. Këto janë të parikoperueshme, këto do të eliminohen, këto do të rikoperohen dhe këto do të mirni asistencën, ndihmën dhe pastaj vendimet që do t'i marrim pas qeveria. Ka një bilans ku të themi se kaq sipërfaqe janë përmbytur, nga të cilat kaq të mbjella nuk mund të rikuperohen dot. Apo është një fazë më vonshme që bëhet një bilans e tillë? Shumë. Kjo është një fazë më vonshme, pasi janë gjëra që nuk mund të marrin vendime të nxituara. Sepse bima aq sa duket kur e shikon një liqen dhe të mbytur sipër thua që nuk mund të rezistojë, në fakt pasi të vëm këto ditë ka 10-15 ditë që situata është përmirësuar mjaft, tani mund të shkelësh dhe të kalosh mbi tokë që të shikosh i të nxjerrësh një konkluzion. Pra tani do merret vendimi i dur, në orën e dur, në kohën e dur është tani. Mendoj që pjesa më e madhe drufrutorëve dhe pjesa pak që qëndroi pak sipërfaqe e ujit, sepse avantazhi ishte që ishte temperatura nuk ishte shumë e ulët dhe dyta kishim disa avantazhe që zgjati pak periudha e qëndrimit të ujit. Jo, zgjati, do të ishte, po të ishte rrik më shpejt, dëmet do të ishte shumë vogla. Po, kuptohet. E kalba jo që ndodh? Çe i bën tokës një Tokës, shiko, toka nuk është se ka në një problem, toka. Ata patën një problem, problemi patën se nuk hyrën dot që të mbillnin misrin, sepse ju kalon faza për ta mbjellë misrin. Ishte një dëm që ju bë atyre. Nuk ishte problemi që toka nuk pëson asnjë gjë nga shpërlajja. Po ta që kanë drurët frutor, këto drurët dekorative, për shembull shkurët dekorative këtë biznesin e tyre. Nuk kanë ndonjë problem, bimt e vogla që kanë ngel brenda në ujë. Nuk kanë ndonjë problem, se po tjetë janë gjithë pemë të cilat jetojnë brenda në ujë, rrinë në ujë, kuptohet. Një gjë e mirë nuk është, po problemi që rikoperohet, nuk shkatërrohet. Për sa i përket drufrutorëve nuk ka problem. Problemi i serave po. Ata misri nuk e mbjellin dot më, koha ju kaloi? Shiko, problemi është që në qoftë se temperatura do vazhdojë, do mbjellin, po do mbjellin pak më vonë, domethënë në ditët e para të majit, në qoftë se kjo temperaturë vazhdon. Dhe këtu na nis ai problemi që ne nuk dalim dot më me prodhim të shpejt, apo jo, nuk i na zgjatet koha. Qartë. Se ne këtë kemi avantazh në bujqësinë tonë, që ne dalim shumë herët në treg me prodhimet tona, apo jo. Shiko, pjesa e Shkodrës, për të qenë sinqert, merret me kultivimin e misrit. Kultivimi i misrit, kuptohet, kryesisht edhe ana e malit ka sera. Ata po, ajo pjesë që ka rreth 30 hektar sera. Ajo pjesë s'ka pat probleme. Domethënë, realisht ata fermerë kanë pësuar dëme, kurse pjesa tjetër, që është me misër, nuk flasim, ata do kenë pak ulje në rendiment, në qoftë se do futen këtë mbjellin, sepse nuk ka hershmëri misri, në kuptimin sa herë del. Hershmëri ka sepse duke qenë unë se kisha konkretisht për këtë, kisha në përgjithësi, tashmë është mbetet avantazhi ynë kjo. Arma më e fortë në rajon është hershmëria tek ne, sepse kushtet klimatike e krijojnë këtë mundësi. Po duhet ne të diversifikojmë atë që mbjellim për të dalë me prodhime që vërtet i kërkon tregu në atë moment kur janë gati në Shqipëri? Shumë e qartë, shiko. Pjetë keni filluar dhe ju të bëni realisht specialist, jeni realisht
Kjo është çështja dhe misioni që ne kemi. Do me thënë, ne kemi supermarkete shumë të mëdhenj dhe gjithë bota ka supermarkete shumë të mëdhenj në shitje, po ne në Shqipëri nuk kemi supermarkete në prodhim. Pra prodhojmë me kioska, mendoni, është një kiosk që furnizon një supermarket, një gjigant. Nuk mundet që kioska ta furnizoj. Kështu që ne duhet të ngrim supermarketet e prodhimit. Bashkëpunimi, grumbullimi, që ne vazhdojmë ende ta kemi shumë problem pavarësisht se flitet shumë. Shumë drejt. Do me thënë, në qoftë se neve do të ngrim këto supermarkete në fush të prodhimit, të orientuar me atë që thatë ju, që ne duhet të orientojmë që cilat kultura duhet të mbjellin dhe pse duhet të mbjellin. Pra, bilanci dhe planifikimi që kemi bërë dhe që jemi në rrugë të mbarë, mendoj, është që ne kemi bërë një planifikim cilat kultura kërkon sot eksportit dhe tregu. Pra, bujqësia shqiptare është të rritur, po problemi është që jo vetëm të kemi rritje në volum, po të kemi rritje në vlerë të prodhoj ekonomi për fermerin dhe financë për fermerin prodhon eksporti. Nuk prodhon tregu i brendshëm. Tregu i brendshëm, çmimet janë shumë të ulta krahasimisht me eksporti. Dhe kaq mundësi ka tregu i brendshëm që të thithi dhe të tërheqi. Pra, ne misioni jonë është që në 15 kulturat që kemi trajtuar, kjo është kryesorja. Po ju tregoj një rast, në Korç është një shoqatë e cila ka mbjell rreth 12-13 hektar moll. Kultivar bashkohor, të cilat i ka marrë në Ferrarat Italisë, kur ne kemi qenë një vizitë për të marrë eksperiencë. Dhe ministri pyet fermerin dhe i thot që po pse i ke mbjell kaq afër pemët? Do me thënë mollët ne i mbjellim 4,5 me 4, ato që mbyll distancë, kurse sot në botë nuk mbyllet kaq, mbyllet 1 metër me 4. Do me thënë, në qoftë se një moll që kishim ne dikur prodhonte 100 kg moll, nga këto për cilësi kualitet të parë ishin 20 kg dhe 80 kg ishin cilësia e dytë dhe e tretë, tani raporti ndryshon. Në këto mollë që mbyllen me këtë distancë kaq të vogël dhe kultivari bashkohor prodhon të 4 mollët fidanët janë shumë afër njëra tjetrës, prodhojnë 80% cilësi e parë dhe 20% cilësi e dytë. Pra do të them që në qoftë se 1 kg mollë do shitet me 400 lekë cilësi e parë, ky prodhon 80 herë 400, ai prodhonte 20 herë 400. Do të këtu i ndryshon komplet aty. Gjithë raporti i interesit fitimit. Pra mbretim kaq sqarim për teknologjinë, për kultivarin që do të nxjerrësh në treg, do të thotë që fiton bashkë. Shumë interesante. Është biznesi i fermeri, është interesuar, pyet ekspertët, pyet qeverinë që çfarë duhet bëjë, si duhet të funksionojë që të përmirësohet sa më shumë prodhimi jon. Apo ata janë të pavarur në ato çka bëjnë dhe mendojnë në mënyrë të pavarur. Shiko, çdo gjë sot e përcakton tregu. Por ne kemi detyrën tonë kryesore, pasi njohim trendin dhe kërkesën e tregut, të orientojmë fermerët në politikat tona se ku duhet shkojnë. Dhe ku duhet shkojë realisht bujqësia shqiptare. Bujqësia shqiptare dhe kryesisht frutikultura e cila është aristokracia e bujqësisë, janë dru frutorët, është frutikultura, është një festim që zgjat 30 deri në 50 vjet. Në qoftë se ai do të bëjë mbjelljen e gabuar, kultivarin e gabuar, në pozicionin klimaterik të gabuar, do të thotë që ai do të dështojë. Që në fillim ka firmosur falementimin. Dhe misioni jonë është që ne të jemi pranë çdo fermeri dhe realisht po e bëjmë, kryesisht kuptohet që unë vi nga ky sektor, e njoh mirë të sektor, kam eksperiencë timin, po kam grumbulluar dhe kam parë eksperjenca shumë pozitive, e kam evidentuar gjithë suksesin dhe vazhdoj ta promovoj të sukses duke i bindur se fermeri, duke qenë ndaj tillë vet, bindet jo duke i thënë, po duke parë. Dhe ne organizojmë grupe që shkëmbejmë eksperiencë midis fermerëve për të parë sukseset e këtyre, duke quar ta deri dhe në Panajire. Në Panajire në Berlinit, për herë të parë pyeta një fermer, një Fatos Zeka nga Berati, dhe pyeta Fatos si e mendon të Panajire. Panajiri më i madh që bëhet për bujqësinë shqiptare, dhe pyes dhe i them që si dhe ima më tha, e kupton, mendon Fatos Zeka një fshatar, më tha mua nga Drenovica. Çfarë mbyllte? Ai perime, domate. Edhe kishte në Panajire ne kishim stendën ton, panelin ton, ku kishim reklamuar 20 kompanit tona, si që doni frut, si që janë shumë kompanit. Më të mirat që kemi ne. Më të mirat që kemi ne, edhe kishin ekspozuar produktet tona. Mendoj më tha, unë erdha një fermer shqiptar, erdha me avion, me produktin tim, reklamua dhe u takova me gjithë bosrit sot që ka bota për tregti dhe për eksport. Dhe i përballojmë dot ne? Dhe ne i përballojmë. Dhe grupi që ka bashkuar ai, që është një Maqedonas, është një Kosovar, janë dhe 3 bashkë shqiptar, ata arrin deri në 12.000 tonë që bëjnë eksport. Perime. Perime.
Tonat i prodhojmë ne apo Tonat i prodhojmë ne, i prodhojmë në Berat dhe i çojmë. Do të them eksportet tona. Sa është sipërfaqja e atij që mbjell ai në Berat? Ai mbjell vetë dhe grumbullon dhe nga tjera. Grumbullon nga tjera. Grumbullon dhe nga tjera. Është pikë grumbulluese. Domethënë suksesi jonë është që ne pikat e grumbullimit kanë kryer misionin e ndërmarrjeve ish ndërmarrjeve të eksportit. Këto do të nisim ne në fazën e dytë, se keni një fazë tani që në maj nisni fazën e dytë të mbështetjes. Po, kuptohet, ju falenderoj, kjo është pjesa shumë interesante edhe në shërbim dhe të fermerëve, kuptohet qeveria në ndërtimin e kryeministrit është realisht kjo nuk është për servilizëm, është që ne në tavolinë kemi shumë lek, pra është bërë deti, si i thonë asaj kosë, edhe ne kemi humbur lukun. Ju kam thënë fermerëve që të kesh 93 milion euro në tavolinë, herë e parë dhe kjo është suksesi që qeveria shqiptare po arrin është që këtë investim, këtë projekt të impardit, të Komitetit Evropian e përthithin për herë të parë me një vlerë kaq të madhe. Kjo është një punë e gjithanshme e të gjithëve që kemi në tavolinë këtë lek. Atëherë duhet që ne po përpilojmë një hartë për nevojat që ka gjithë biznesi i përpunimit të produkteve bujqësore dhe investimeve në bujqësi, që fillon që nga mjeti për fermerin. Me përpunimin do merremi te kjo fazë dytë. Po me të gjitha. Që nga mjeti për fermerin, sepse skema e parë e qeverisë shqiptare 20 milion euro nuk ishte për sa i përket mjeteve, kishte investime për pikat e grumbullimit, seleksionim, standardizimi, frigoriferët, po limiti që i përcaktuar me një buxhet të zakonshëm. Kurse ky buxhet është buxhet shumë i madh, që përfshin mbjelljen, që përfshin mekanikën komplet që vuan sot bujqësia shqiptare për një mekanik bashkohore. Po si shpjegohet që vuan për mekanikun, ne eksportojmë për prodhojmë pjesët dhe makinat për kompanitë më të mëdha japoneze të bujqësisë. Ka një problem këtu që një ngërç që funksionon? Ne nuk mund të prodhojmë dot mjete zetora, traktora, janë kompani të tjera shumë serioze. Për këto e keni fjalën. Për këto. Flasim traktora, freza, pompas përkatëse, grirëse, e tjera. Këto janë pajisje të cilat ne i marrim teknologjia bashkëkohore që ne i marrim sepse që tulet Kosova duhet mekanika. Dhe kështu që ne fermerët tani kanë mundësi të aplikojnë për këto mjete, ta aplikojnë për frigorifer, pika grumbullimi, thertore, baxho, rekonstruksion, e gjithë infrastrukturës, për përpunimin, për ngrirjen e produkteve, si që është bizelja, si që janë perimet e tjera për t'i përdorur. Pra, kemi një gamë shumë të gjërë, të cilët ju duhen dy dokumenta, certifikata e pronësisë dhe leje ndërtimit. Dhe në kjo hartë që ne kemi bërë, kemi përcaktuar nevojat që kemi. Kuksi nuk ka thertore. Investim dhe qëndrimi jonë është bashkë me bashkit, me gjithë, të ngjallëm interesin që të ndërtohet kjo thertore, bashkore, dhe të subvencionojmë. Dhe vlera arrin deri në 2 milion euro, e çdo investimi ku 1 milion euro të jep grant shteti. Dhe ti 1 milion i vë, dhe këto i merr me kredi në fondin e sigurisë që është në bankat të garancisë, që është në bankat që ne kemi marrëveshje me to, pasi lidh kontratën me Impardin, me AZPR-n, ti që atëre fillon marrëdhënien me bankën. Kjo nis fillon tani në maj. Dhe ne kemi bërë një skem ku kemi marrë të gjithë qartjet, nevojat që kanë për të orientuar që ku të shkojë bujqësia. Pra vlerën produktit bujqësor nuk e arrit prodhimi, e arrit përpunimi, standardizimi dhe seleksionimi. Ka interes për këtë? Deri tani interesi është i mirë. Kuptohet, ne po përdorim gjitha studiot private, mediat, sqarimet tone, grupet AZPR-s që është, kemi përthitur njerëz shumë të mirë dhe kapacitete shumë të afta. Kemi marrë një eksperiencë dhe një grup ekspertës nga Maqedonia, cilët kanë disa vjetë para nga ne që i kanë përthitur, ata dështuan dhe ata në kuptimin 13% të fondit thithën. Problemi është që duhet kesh aftësinë ta thithësh të fond, të përgatitësh gjithë dosjen, duhet dish ti marrësh. Dhe ne të falenderojmë, është kënaqësi që shpresoj vetëm që mos ngeli kështu për shkak të mungesës së informacionit ndaj shërbejnë edhe biseda të tilla që ti nxisin, që të interesohen më shumë edhe të aplikojnë më shumë. Kjo është një ftesë shumë serioze dhe megjithmonë do të godasja atje ku udhëm fermerëve realisht. Faleminderit ishte Ministri i Bujqësisë, pak reklam dhe kthehemi të flasim për një çështje që ta mendosh në thelb na prek të gjithëve. Do të flasim për serviset e shumta të automjeteve që ndodhen në gjithë Shqipërinë, se çfarë do të ndodhë vetëm pas pak.